Bura! Gjeshka shtriat Shkenderbeu si nëdhet një tali, sot ka dit lindjen, e ngrim këtë doli për gjeshka shtriat Shkenderbeu, i pa vdekshëm të gjeshka shtriu, pa vdekshëm Shkenderbe. E me këtë rasht në dit lindjes vetë, Shkenderbeu në ka pru një letër prej Itali e prej Napoli. Hape letërin, shethet. Po nuk e di mërë shethet se se kam hape letërin. Më faj! La gjumë shas Shkenderbeu të kanë. Lezoje. I dashur këmëtët, hape pak Whatsappin. Shethet. I ka shkruem letër me i thanë se i ka shkruem tëllë. Më faj! Më pas ka shkruit në Whatsapp. Pas që shkruit në Whatsapp. I dashur kënd, unë jam të festu dit indje Napoli, për të para lajmëroj, se Hamza Kastrioti përkërkon me marë komandën e galas prezës. Po ju them se mos t'ja jepni. Kur? Puq, puq, Shkenderbeu. Kam ja dhënë. Erdi. O, Hamza Kastrioti, si e Hamza Kastrioti? Sana, hishbi ishe olmi, Jackson, dhe dima ma se një gjaldin se mburaja, e? Shethet. Se marrë vesh me sashtë për shirë. Merhaba. Mërë Hamza, s'ka e ki këtë gju, mërë Hamza? Këtë gju, kënd, e kemi futur në shkolla me vendim qeverie, që t'hamsojnë kalamajt, kënd. Shqipni? Për shak e ardhë, mërë Hamza, për shak e ardhë. Kam ardhur sepse duat të me japësh komandën e kalas prezës kënë. Kur? Që? Jo kënë. Jam mërë. Me qëfar guzimit. Unë edhe mund t'aj japë, mërë, se t'i e një bëgjësh kastriotit, për nuk e kam unë mdorë, mërë, ne e kena mdorë. Gjithërima. E venuës, ta në bashkë e kena mdorë. Ashtu, atëherë, do t'a bëjmë me votë kënë. Dhe, këta burat të zgjuat dhe të mënë shur do din të zjedhin dërmjet meje dhe teje kënë. Shumë dhe akord janë. Shumë dhe akord janë të ahudim votë. Vesh se zgjedhjet lira e në të nërshme. Bravo, me votu. Vota ina është për ty, kënë. Falim njerë, shkaj, hudhe votin. Edhe ti tjetëri vrapë. Kënë, mos e vritmenin fare se vota jeme është për ty. Shkune votin, e në ti shkune votin. Hetë si pas moshes. Ashtë doni, ashtë ma mirë me votu. E na ma korekt me votu. Lirëshem që gjithë shqiptarët vullnetin të shprejhin. Nëse Hamzaj e meriton, apë nuk e meriton. E dhe vota i. E kalas prezës. E na ma komod, mare, ashtu bura. Hajde shpit, mere kutim mas prësjesit votimit. Edhe ti numërojmë bura. Numërojmë se... Po, jam mërë pa... Ashtë e drejt, e qdo shqiptari me shpre vullnetin e vetë me votë, mare. Kont, në sytë të gjithve do fillojmë numërimin. Helnu. Vota e pash kom për... Hamzajnë! Ashtë vota e ti. Po. Ashtë vota e vetë. Vota e dyqë kom për... Hamzajnë! Kont, mu pa të maru milje e me premtoj një thesë. Pas së mërzit se tane a votat e tjera janë për ty. Për i thesh mil? Vota e trejt shkom për... Hamzajnë! Hamzajnë? Në ka preptu që mu ba komandant ka me mba mu zëvënc. Në vjen kesh kënd. Mas së mërzit. Hamale! Katër vota... Hamzajnë! Hamzajnë? Mu ka pas shem shpia prej tërmetit orkënd dhe më premtoj që do ma baj shpin. E do të votoj për Hamzajnë orkënd. Hamale! Ka pa ajtë shkubura, apo? E si po duket rezultatë? Apo nëse e kam unë votën tjetër, po... Hamzaj! Më ka pruhe vaksinën për Turqijet, konte ma bani vëtë Hamzaj. Më vjen keq konte se unë du fartë në tjetinë. Për një vaksinë, mare! Votën tjetër, Hamzaj, për ti? Më falë, konte, po unë përveç se nuk një gjëj, asë nuk di me shkrujt, ma plëtsoj, Hamzaj! Marë bura! Hamzaj! Hamzaj! Për ne jena 2, 4, 6, 7 vota, 7 votus e në dalin 70 vota më këti. Ura! Kjo është trafti, mëre! Për vota ime ku ashtë! Për vota ime ku ashtë! Pasha erda unë. Për ku jemë, mëre? Gjela në kakavi. Për shka kakavi mërë që t'jene të votu? Sa të thua? Po ne që vina Greqia në mbajtë në karantinë, më pasha. Pse? Sa të baron një zgjedhjet? Tani që mbaruan, a liruan. Oh. Kënd, a e planu rezultatin, kënd? Ta vujnës unë rezultatin, se këtu ka! Shpëndarit!